Le të shikojmë konkretisht konceptet që ne mësuam lidhur me ndërtimin e atomit, me numrin atomik dhe numrin e masës. Kujtojmë edhe një herë, si është i ndërtuar atomi? Në qendër bërthama, ku vendosen protonet dhe neutronet, protonet pozitiv, neutronet pa ngarkes, dhe rreth bërthamës elektronet që lëvizin në orbitat lejuara. Numri i protoneve në një atom është i barabartë me numrin e elektroneve. Numri atomik Z tregon numrin e protoneve në një atom. Por meqense numri protoneve është i barabartë me numrin e elektroneve, numri atomik Z tregon edhe numrin e elektroneve. Por të mos mbetemi tek pjesa teorike, le t'i shikojmë praktikisht si zbatohen këto koncepte shumë të rëndësishme të lidhur me ndërtimin e atomit. Në ushtrimin e parë, kemi të dhënat në lidhje me atomin e fosforit. Atomi i fosforit ka 15 protone, ndërsa neutrone ka një më shumë se protone. Na kërkohet të përcaktojmë numrin e elektroneve, numrin atomik dhe numrin e masës. Le të nisim me të parin. Na ka dhënë numrin e protoneve për atomin e fosforit të barabartë me 15. Mirë po, në një atom, numri i elektroneve është i barabartë me numrin e protoneve. Kështu, meqense numri protoneve është 15, edhe numri i elektroneve do të jetë 15. Pra, atomi i fosforit ka 15 protone, ka dhe 15 elektrone. Atëherë, sa do të jetë numri atomik Z? Këtu do bëjmë kujdes. Ne thamë 15 protone, thamë dhe 15 elektrone. Numri atomik tregon numrin e protoneve ose numrin e elektroneve, jo edhe numrin e elektroneve. Kjo do të thotë që Z-ja, numri atomik, baras me numrin e protoneve. Numri protoneve ishte 15, kështu që numri atomik për fosforin do të jetë i barabartë me 15. Në të njëjtën kohë, na kërkon numrin e masës. Numri i masës tregon numrin e nukleoneve në bërthamë, pra të grimcave në bërthamë të protoneve dhe të neutroneve. Ne protonet e dim sa janë, janë 15. Por neutrone sa kemi? Duke lexuar me kujdes të dhënat e ushtrimit, shikojmë që neutrone ka një më shumë se protone. Meqense protone kemi 15, atëherë neutrone do të kemi 15 plus 1, pra gjithsej 16 neutrone. Numri i masës matematikisht shprehet me Z plus N, ose e thënë ndryshe, numrin e protoneve plus numrin e neutroneve. Numrin atomik Z, ose numrin e protoneve, e kemi 15. Numrin e neutroneve e kemi 16. Kështu që numri i masës për atomin e fosforit do tjetë i barabartë 15 plus 16 e barabartë me 31. Le të kalojmë në situatën e dytë ose në ushtrimin e dytë. Të dhëna tani kemi për një atom tjetër, atomin e fluorit. Atomi i fluorit ka 9 elektrone në mbështjellën e tij elektronike dhe masën e ka 19. Gjeni numrin atomik, numrin
e protoneve, si dhe numrin e neutroneve. Atëherë, duke u bazuar në këto të dhëna, le të shikojmë zgjidhjen që mund të jepet. Meqense atomi i fluorit ka gjithsej 9 elektrone në mbështjellën elektronike, në një atom numri i protoneve është i barabartë me numrin e elektroneve. Atëherë, meqense kemi 9 elektrone, do të kemi edhe 9 protone. Por, sa është numri atomik? Numri atomik tregon numrin e protoneve. Meqense numri protoneve është i barabartë me 9, edhe numri atomik Z do të jetë i barabartë me 9. Le të kalojmë tani se sa është numri i neutroneve. Në ushtrim na thuhet që masa e atomit të fluorit, masa atomike relative, është e barabartë me 19. Kujtojmë që meqense masa e atomit është e përqendruar kryesisht në bërtham dhe masa e bërthamës shprehet me numrin atomik, masa atomike relative, pra masa relative e një atomi, është e barabartë me numrin e masës. Dhe meqense masa e atomit është 19, themi që numri i masës së këtij atomi do të jetë i barabartë me 19. Na kërkohet sa është numri i neutroneve. Meqense dim numrin e masës, numri i masës është i barabartë me numrin atomik plus numrin e neutroneve. Nga këtu gjejmë numrin e neutroneve të barabartë me numrin e masës minus numrin atomik ose numrin e protoneve. Numrin e masës e kemi 19. Numrin atomik neve sapo e përcaktuam në pjesën e parë të ushtrimit të barabartë me 9. Kështu, nga diferenca e numrit të masës me numrin atomik, del që numri i neutroneve të jetë i barabartë me 10. Atëherë, në atomin e fluorit kemi 9 protone, 9 elektrone dhe 10 neutrone. Këto janë grimcat që ndërtojnë këtë atom. Në qoftë në ushtrim do na kërkonte sa është ngarkesa e bërthamës, do kemi kujdes që në bërtham të vetmet grimca me ngarkesë janë protone. Dhe meqense kemi 9 protone gjithsej, atëherë dhe ngarkesa e bërthamës do të jetë plus 9.